autor Ilka Tahiri dhe regjisor Afrona Gashi Peci. Ke smash të dramës janë nxënësit Valmor Braha, Tonika Parduzi, Alketa Bislimi, Ermal Ombashi, Blersa Qenaj, Reis Feza, Leonita Morati, Besa Potoku, Natyra Begu, Tina Berisha. I ftojmë nxënësit me një duar të rrëmë. Kosova për në Gjermani. E? Po pra, ata e gjerë një zjedje. E ne, ende po qëndrojnë duat nëq. Po ku po shkon? No, ka muri, edhe unë. Vajza të mija. No, ku piti të pojë? Nuk e di, Birë. Shpresoj mos më nohet. Kaluar 10 vite dhe shiko sa rritur fëmijët.
20 vite, pa 2 unë tim të dashur, pa Kosovën. Me të vërtet, më ka mërë modhe, po pa shiko, kanë haruar të harujnë dhe gjuhan, flasin vetëm gjermanisht. Ai nën, lere tani këtë, atë zilën është Gjermania. Ndërsa vetëm ja gjuhë që duhet të flasim, është gjuha Gjermane. Po që po fletë kështu? Se të mos flasë, edhe ashtu ne nuk e duan Kosovën. U pro, nëse ne kemi kaluar disa vitë ja tjesë, dhe të sot se kemi atë vitë. Jashtë më, që s'ju vjetë tërë të flisni kështu. So shpejt i harruat ato ditë? Cila ditë? Ja të tregoj onë. Ato duke qarë. Duke u lutur të vi babaj sa më herët në shtëpi, që të nasilë ndo një copë bukë. Apo jo? Turk, qka janë këtu fjallë kështu? E ne me nduam se të të japim lajnë të mirë, e ju silën i kështu. Qfa të janë përri? E po, ne do të kthejemi në Kosovë. Qka? Jo, ku? Ku? Ne do të kthejemi në Kosovë. Pse? Vetëm nëse ti dëshiron këtë, nuk do të thotë se dhe ne duam. Nën, të lutet. Atë jeshim të shkrejt. Kishim asë bukë për të ngrajnë. E ju të të endë përstuan që të këtë eme. A nuk ju ka marë mali, a? Nën. Nuk ju ka marë mali për vendlindjen tuaj. Po nën, atje ishim të shkretë. Mendo pak për ne, për të ardhë mendojnë. Qdo të bëjmë atje? Po, pra nën, a të qëndrujmë duke pyetur se kur të të fi papojnë një që bukë në dorë? Duke thënë se janë në uritorë. Duke ardhër fëmijet e zjetë e dera, e të nga të rrasin për të duaj të, e ne s'mu të shkoj. Po pëse pëndodhë që të mund kështo? Pse? Sofia, vite kanë që du bëjmë një të hausë komë. Baba, ich weiß nicht. Alles wird so schwierig. Ich weiß nicht. Komm hier. Hallo. Hallo, Sofia. Wo ist denn Luca? Luca. Sofia, danke, dass du gekommen bist. Was ist denn los? Mein Vater. Er ist entschlossen, um zurück nach Kosovo zu schicken. Er will nicht mehr in Deutschland leben. Er möchte zurück in unser Vaterland gehen. Aber wir wollen nicht. Ihr wollt in euer Vaterland nicht zurückgeben? Vielleicht hast du recht. Kosovo ist unser Vaterland. Dort sind wir geboren. Es ist euer Land. Man muss für sein Vaterland leben. Kämpfen und arbeiten. Okay, ich muss gehen. Danke, Sophia. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Alte Jove, ich war klar. Hohe de Jove. Ta Gjermanë të sa shumë e duan atë dhe unë e tyre. Ehe, po si mos ta duan. Po të na jofronë të Kosova këto kushte, edhe ne do t'a dane. Po që po fletë kështu? Edhe Gjermania ishte një hiqë, nuk ishte asgjë. Por Gjermanët e donin vendin e tyre dhe ndërtuar. Po ta donim edhe ne Kosovën, edhe ne do t'a ndërtonim. Po lëre ti këtë, se ne nuk i duan vlezrit e motra tona, e lëre matë dhe jonë. Hajde njëri këto fjallë, të shtrimi se njësër do bëhemi punë për shkollë. Deutschland ist mein Vaterland. Hier
Hier bin ich geboren und hier lebe ich frei und voller Freude. Deutsche Treue. Im Sturm mag sie zeigen, wer treu und fest zu Heimat steht. So manche mag sie neigen und manche wird hinweggerissen. Nicht ist die hohe Tat vergeben, wenn Volker wir zusammenstehen. Denn die Kraft des deutschen Lebens darf niemals hier verloren gehen. Mein Vaterland ist Kosovo. Es ist ein Land der Kultur und mit einem ganz griechischen und kroatischen Volk. Kosovo hat viele Naturschönheiten, wie zum Beispiel Miljuša, Brezovica, das Schloss von Prizren, die Hülle von Gadime, die Minen von Krita. Srebrnik, Čeka, Kosova, Pozemanija, Srškeć, Edi Čuber, Poezin, Poe do Gjova, a jo nešto šum do me France. Shiko Bukurit e Kosovës. Po një asë gjysë mund si kemi parë. Po sigurisht që si kemi parë. Dan Kajqina. Afyta si prav kele. Dhe të kthejë në Kosovë. Shpresoj. Nën, papa!